pas samitit të një ditë më parë për Ukrainën, ku ishte i pranishëm presidenti Volodymyr Zelensky, në Tiranë mbajt sot një tjetër samit për Ballkanin Perëndimor, kur ministrat dhe përfaqësuesit e vendeve të rajonit diskutuan rreth koordinimit për përmbushjen e kërkesave të Brukselit me qëllim përfitimin e fondit prej 6 miliard euro nga Bashkimi Evropian, një fond që synon rritjen e ekonomive rajonale. Kryeministri Rama i bëri thirrje homologëve të vendeve të rajonit të angazhohen për ta fituar këtë fond. The EU's new growth plan. Mundësit mund të meren ose mund të humben. Ne duhet të angazhohemi plotësisht pas një rezervë, pas një hezitim, pa kufizime, pa shtrëngime dhe të përfitojmë nga kjo mundësi. Which also means në fakt si plan është plan ambicioz. Ne kemi gjysmën e kohës për ta vënë atë në zbatim. Ai do duhet të vazhdonte deri në 2027-ën, por mendoj që ne kemi besim të plot tek gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor. Ndërsa në samit mungoi kryeministri i Kosovës, Albin Kurti, për shkak të angazhimeve të tij të planifikuara. Për herë të parë, Maqedonia e Veriut në një samit u përfaqësua nga një kryeministër shqiptar, Talat Xhaferi. Dhe kam në studio Talat Xhaferin, i cili, sido që të shikosh në cilën do moment karrierës tënde në politik në Maqedoninë e Veriut, unë do të kisha vendosur shumë, le të themi, epitete, po dua një tëndin ta thuash për vetveten. Kush ka qenë vetia që të ka sjell deri këtu? Me një fjalë, disiplina. Disiplina. Duhet më shumë disiplinë, më shumë trimëri, më shumë dinakri tash në politikën pas luftës? Po gjithsesi që disiplina është e para, më së ndaj pasojnë gjitha tjerat. Pasojnë gjithë tjerat. Kush është e dyta? Dinakria apo trimëria? Bashkëshkojnë. Bashkëshkojnë. Mirë, e nisëm kështu sepse kërkon një lloj odiseje ky rrugtim i suksesshëm. Në Top Story, në momentet që e kuptuam që do të kishte një kryeministër të parë të Maqedonisë së Veriut shqiptar, patëm njëherë një reagim, le të themi, lapidar, është një gjë e madhe, dhe nga këtu nis ndërtimi i shumë peshave tjera për shqiptarët e Maqedonisë së Veriut. Kush ka qenë sfida më e madhe që nga një muaj prej sot diskutonin para se të nisnim intervistën, ti je kryeministër i Maqedonisë së Veriut, i shqiptarëve të cilët jo rrallëherë janë, le të themi, konfliktual edhe me vetveten, edhe me partitë e veta, për cilat do flasim, kush ka qenë sfida deri tani? Sfida e parë është që të mësohesh me mentalitetin e strukturës që është në qeveri, në veçanti struktura administrative, për faktin që mënyra e veprimit e punës së administratës në qeveri, dinamika e punëve është ndryshe për asaj që ka qenë në institucionet tjera, dhe gjithsesi që problemet e para që me cilët ballafaqohesh, që gjenë që ditën e parë, nuk janë edhe problemet lehta. Dështë me zgjedhë çështjen e pagave të punësuarve në fondin e shëndetësisë të Republikës Maqedonisë së Veriut, pasonte edhe krahas së saj çështja e mësimit shtip në komunën e Çarshkës, në rrethin e Velesit, dhe pasojnë detyra të tjera, kështu që në start, dhe më thëpë, balafaqosh me çështje që kanë të bëjnë me aspektin e asaj që kanë ndërlidhet me përkatësin, më thëpë, etnike. Midis pritshmërisë së shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut dhe mundësisë për të bërë për shqiptarët atje, sa i madhe është distanca? Ata presin nga një kryeministër shqiptar gjithçka dhe i vjen një nga gjërat, një nga vendimet që keni marrë është që keni përjashtuar dy ministra shqiptar nga qeveria. Po mënyra e funksionimit të qeverisë dallon për asaj që është kuvendi, për faktin që në kuvend ke të bësh me 120 deputet të barabart, me të cilët je i barabart, dhe ke marrë përgjegjësinë që të menaxhosh punën e tyre. Dhe relacioni i kryetarit të kuvendit kundrejt deputetëve dallon për asaj që është kompetenca e kryeministrit kundrejt ministrave. Në fakt, ministrat përkatës me subjektin që i takon, patën votu dhe patën mbështet programin qeveritar me të cilën dolën para kuvendit, gjithësisht para qytetarëve. Në momentet caktume për problemet brenda partijake, u patën deklaru që ata shkojnë me kryetarin e partijës në opozitë, që u deklaru se shkojnë me opozitën.
Dhe ajo nuk kupton që ato dy ministra tani më nuk mbështesin programin qeveritar me të cilin janë zgjedhur në kuvent, dhe çdo mend që kompetenca e kryeministrit është që del para kuvendit me ndryrimin e tyre. Nëse kuvendi e ka shumicën për të realizuar dhe për të pranuar kërkesën e kryeministrit, shkojnë ministrat, nëse jo shkon kryeministri, s'ka punë tjetër aty. Ju kërkua ndërheqja që ta bënin në mënyrë po të jemi kolegial dhe drejta në para seancës, pa ta bisedu me njëni nga të dy në emër të të dyve, dhe u patën deklaru që nuk do të japin dorëheqje, por unë të zbatoj kompetencët e mia që kam, pa marë parasysh që edhe dy ministrat në fjalë vinë nga vendbanimi im, gjithsisht vinë nga Gostivari, dhe një jemi edhe para prakisht dhe në thëna privatisht, dhe deklarata e tyre ishte që në aspektin privat, në komunikim njerëzor nuk do të kemi kurfar problemin të ardhme, por kompetencat e kryeministrit janë ata që janë dhe duhet me zbatu kompetencat, se për ndryshe nuk mund të funksionon përbërja qeveritare me dalimet që shprehen në kontekstin se nuk mbështesin shumicën, po deklarohen dhe të veprojnë si opozitë. Kështu që është e natyrshme të shkojë. Po natyrshme, nuk ka rrugë dalje tjetër. Do e natyrshme politikisht së paku. Po politikisht flasim se këtu nuk flasim më për aspektet. Ditë deklarohet kudo, po do ma qartësoni ju, që është le të themi mundësia juaj për të qeverisur si kryeminist në Maqedoninë e Veriut derisa vendi të shkojë në zgjedhje, apo jo. Këto 100 ditë realisht, i ndjeni që po bëni një betejë për partinë apo një betejë për vendin? A ka mundësi që në 100 ditë mendohet që do qeverisësh? Unë mund të them se kam vërtetuar edhe duke u dhënë kuvendin, se kam mund t'i ndaj dhe i kam ndajt pozicionin tim i qenë unitantar i një subjekti politik nga i cili kam qenë i nominuar për barkin e funksionit të kryetarit të kuvendit dhe kam prezantuar në mënyrë të paanshme, do të thonë gjithë deputetët dhe institucionin përkatës. Kështu që edhe në detyrën e kryeministrit, po i bëj gjitha veprimet që punët partijake i kanë subjekti, i ka lideri në parlament, punët e programit partijake i kanë antarët e qeverisë të cilët janë pjesë të subjektit që i takojnë. Unë si kryeministër kam çështjen e prezantimit të asaj që është interesi i qytetarëve të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Ç'është interesi më prioritari i qytetarëve të Maqedoninë e Veriut? Po janë detyrat e rjedhës të qeverisë që burojnë nga programi me cilin është zgjedhur qeveria dhe prioriteti numër 1 krahas gjithë obligimeve që ka qeveria, organizimi dhe krijimi parakushteve për zgjedhje të lira të drejta demokratike konform përcaktimeve dhe vlerave evropiane, edhe pse me ligj për zgjedhjet, do të thamë kodin zgjedhor, detyrë kryesore për organizimin dhe zbatimin e proceseve zgjedhore në Republikën e Maqedonisë së Veriut është kompetenca e Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Mbi gjitha ne si qeveri duhet përgatisim institucione të tjera në mbështetje të Komisionit Shtetëror Zgjedhor për të mund të realizojnë detyrat e veta. Nëse Talat Xhaferi nuk do të ishte kryeministër në kohë zgjedhjesh dhe për zgjedhjet kryesisht, dhe do të kishte një shkop magjik të vetin, çfarë do të bënte nisëm qeveritare prioritare? Do të thotë, nëse Maqedonia e Veriut do të gëzonte ndonjëherë filozofinë e një kryeministri shqiptar në krye të saj, cila do të ishte nisja e qeverisë tuaj? Pa gjithsesi që un jam në fund të mandatit të shumicës parlamentare në zgjedhje, çdo mend që detyra kryesore është krijimi i parakushteve dhe realizimi i përcaktimeve strategjike të vendit për aderim në Unionin Evropian, dhe në kontekst global, dhe me thënë është çështja e përgatitjes institucioneve dhe vetë qeverisë për realizimin e pritshmërive për antarësim në Unionin Evropian. Gjithsesi, përfshi edhe gjithë aspektet e asaj që ka është puna e qeverisë brenda vendit për të realizu pritshmëritë e qytetarëve, gjithsesi për me qenë në dispozicion të qytetarëve. Ka qenë defekti i qeverisë më parshme në agendën integruese europiane, përveç çështjes bullgare dhe të gjitha, le të themi, në qasjen time, të gjitha lëvizjeve super të menduara të BDI-së, të Ali Ahmetit, tuajon, sa i përket mënyrës si jeni sjell një herë në opozit, një herë në pozit për të nihilizuar tezën e etnisë bullgare. Gjithsesi kush faktin është që ne nuk kemi qenë në opozit për të 22 vite. Tregon që jemi pjesë përbërëse e pushtetit dhe përcaktimeve për realizim të pritshmërive në kontekst të aderimit në Unionin Evropian. Unë mendoj që edhe mbas të vlerësimeve të Komisionit Evropian, të institucioneve evropiane,
dhe në bazë të skriningut të përmbyllur vitin e kaluar, tregon që Republika e Maqedonisë së Veriut ka përmbush gjitha aspiratat në kuptimin e asaj që ka është pritshmëria në kontekst të parafrimit të gjithë shoqërisë për aderim në Unionin Evropian. Fakti që problemi bilateral me Bullgarinë dhe obligimi për ndryshime kushtetuese nuk varet vetëm se nga vullneti i qeverisë dhe subjekteve në shumicë, duhet mbështetje edhe opozitës. Mendoj që ka ngecë komunikimi jo për fajin e shumicës, por për përcaktimin politik të opozitës që mos më mbështet ndryshimet kushtetuese, me premtimin se gjoja në zgjedhjet dhe pas zgjedhjeve pasuese do të mund të ndryshohen gjitha marrëveshjet paraprake që janë me Greqi, me Bullgari. Mirë po, ajo është çështje që edhe vetë institucionet evropiane flasin për një pamundësi të tillë që të mund të ndërhyjet në marrëveshjet paraprake që Republika e Maqedonisë së Veriut i ka arritë, dhe shpresoj që në të ardhmen do të duhet të jetë zgjidhje. Ju si e shpjegoni të qëndrim, nëse do të marrim mirë qenë atë që tham tani, të opozitës së Maqedonisë së Veriut, i cili duket destruktiv nga qasja e thon këtu, sa i përket kësaj marrëveshje ose zgjidhjes së çështjes etnisë me Bullgarinë apo ndryshime kushtetuese, nuk humbin elektorat opozitarët që mbajnë këtë qendrim jo pro-europian, apo fitojnë më shumë politikisht duke goditur qeverinë dhe duke bërë qeverinë të pamundshme të hyjë në BE dhe në këtë mënyrë fitojnë ata. Domethënë, si e keni diagnostikuar qendrimin e opozitës? Kjo nuk është çështje e re që ndodh në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Në fakt, opozita më e madhe në Maqedoni sot, kohë më parë, ka qenë pjesë e pushtetit për gati 11 vite, dhe duke qenë pjesë e pushtetit, lëshoi mundësinë që 2008 në vendit të jetë antare e NATO-s, dhe si pasoj e përcaktimeve populiste për politika ditore, dhe duke llogarit vetëm se në rejtingun e saj ditor, la vendin për 10 vite të presë, edhe pse zgjidhja e atëhershme për kontekstin e emrit ishte më e favorshme se sa zgjidhja e fundit që Republika e Maqedonisë së Veriut e bëri viteve 2017-2018 për ndryshimin e emrit në relacion me Greqinë, por fatkeqësisht, do të thonë, historia tregon që zgjidhja që sot duket e keqe, nëse vonohet në kohë dhe nuk miratohet, mund të kesh vetëm se zgjidhje më të keqe se sa ajo që e ke pas në ofertë paraprakisht. Kështu që në kontekst të politikës ditore, edhe sot opozita për bën populizmin paraprak që e ka bë, ndoshta në afat shkurt fiton pika politike për të erdhë në pushtet, por vetë për vete çështja e pushtetit nuk është aq me rëndësi sa ku do të ecë Republika e Maqedonisë së Veriut pas zgjedhjeve të ardhshme, dhe rrugtimi i saj o do të duhet të jetë pro-evropian dhe drejt Unionit Evropian, ose s'ka alternativë që mund të orientohet në lindje gjithsisht pro-ruse, gjë që qartë folet sot në Maqedoni, se nuk mund të aderohet dhe të shkohet në drejtim të kundërt për asaj që ka është përcaktimi strategjik që nga vetësimi i vendit nga ish Jugoslavia, ku vendi i parë i Maqedonisë së Veriut e pambaru nga ish Jugoslavia, i ka di rezoluta që i ka miratu 93-shën, rezoluta e parë është për antarësim edhe aderim në NATO dhe e dyta për Unionin Evropian. Kështu që njëna prej tyre është e realizuar dhe jemi antare plotfuqishme e NATO-s me gjithë përpjekjet politike që kemi bërë paraprakisht, dhe potenciali politik po shfrytëzohet, harxhohet për të realizuar edhe përcaktimin e dytë strategjik për zatin deputetët e përbërjes parë në emër të qytetarëve, me mbështetje të qytetarëve që edhe sot aktualisht është mbi 65% mbështetje për aderim në Unionin Evropian. Kështu që ai fakt duhet respektuar, reflektohet edhe pas zgjidhjes. Ka një zgjidhje pa opozitën? Po, de facto nuk ka zgjidhje pa opozitën, për faktin që numrat duhet të reflektojnë për ndryshimet që kanë të bëjnë. Nëse opozita vendos që të mbajë në standby vendin në hap numro, në vend numro, është çështje e përgjegjësisë së saj kundrejt qytetarëve të cilët ja besojnë mandatin. Ju mendoni që keni dhënë çdo negociat të mundshme? Po, mendoj që po. Mendoj që po. Nuk ka asnjë vend për të bërë një negociat më tejshme me ta? Po, nuk ka vend çka negociate tjetër me bë, përveç se me u bind gjithë se vendi e ka vendin në Unionin Evropian dhe përpjekjet duhet bërë për të realizuar atë pritshmëri të qytetarëve dhe atë përcaktim strategjik të
vendit që nga vetësimi. Çfarë kërkojnë ata që është e panegocueshme për publikun shqiptar që nuk i njeh? Jo që ata kërkojnë e panegocueshme për publikun shqiptar, ne atje kemi të njohur. Jo flas për atë të opinionit publik të Shqipërisë që ndoshta nuk e njeh shumë çështën e madhe. Është çështja e mosbesimit kundrejt kërkesave të mundshme të ardhshme të ana e Bullgarisë. Do të thonë nuk janë në besim se me këtë mbarojnë gjitha kërkesat dhe kërkojnë një farë garancë edhe prej institucioneve evropiane, gjë që nuk mund me dha askush për garancë, sepse kushdo nesër mund del një vend tjetër që të vend një kusht tjetër që nuk do me thanë që do tjetë prej Bullgarisë, kështu që nuk mundet askush me thanë me garancë se nuk ka kërkesa tjera në kuptimin e asaj që ka janë. Pra nëse ata firmosin ose bien dakord për këto ndryshime të tanishme, kërkojnë që për pos tyre ndryshimeve duhet të ketë më dhe që Juve apo Bashkimi Evropian të detyrojë që s'ka kërkesa të tjera. Kjo është pika e tejkalimit të ngërçit për të hap negociatat paraderuese. Me hapjen e kapitujve, çdo mend që çdo kapituj ka diskutimet e veta. Sigurisht. Dhe ka kërkesat e veta. Më teknike, më specifike. Më teknike, më specifike që mund të jenë çështje e pengesës, sepse duhet të hapen dhe të mbyllen gjithë kapitujt një për një. Nëse një kapitull nuk mund të përmbushet, bëhet pengesë vetë për vete, për vetë procesin. Por thon politikisht për hapjen e kapitujve është duhet pretendimi që opozita thotë, dhe këtë e bëj për ta sqaruar qartë publikun shqiptar. Pretendimi është që opozita thotë, në rast se ne jemi sot pro ndryshime kushtetuese, siç i kërkon pretendin e bullgare, ne themi ky është ndryshimi i parë dhe i fundit dhe nuk pranojmë më të hymë në dilema, kërkesa tjera. Dilema e opozitës Maqedonisë. Dhe këtë garanti thoni ju, nuk mund t'ju jap askush që Bullgaria s'do kërkojë. Po jo Bullgaria mund dalë nesër një antare tjetër, 27 vende antare janë, secila prej tyre mund del me një kërkesë tjetër. Dhe kjo e çon negociatën në zero me ata. Ndërkohë që ju flisni, një skenar i ngjashëm është dhe në Kosovë dhe mënyra se si trajtohet Serbia pak a shumë. Do të thotë që diskutimet dhe në Shqipëri sot për mënyrën se si çështja e dinarit është në diskutim, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian sanksionet i kanë vendosur mbi Kosovën dhe jo mbi Serbinë, duket që ka dhe aty një ngërç të zgjidhjes politike sa i përket mënyrës strategjike për të shkuar drejt zgjidhjes. Që do të thotë, aty thuhet që ne nuk kemi asnjë garanci që Vučići nuk do jetë edhe me Rusin një moment caktuar, apo dhe me jo partnerët tonë një moment caktuar, prandaj mos t'i japim asnjë negociat asot. Këto dy qëndrime më duket të ngjashme me opozitën Maqedoninë e Veriut në parim. Po në parim dalon në rasti Kosovës me çështjen që ka të bënë me opozitën në Republikën e Maqedonisë së Veriut, për faktin që këtu janë dilemat identitare, në kuptim të asaj që u dha në pah në bisedimet paraprake rreth identitetit gjuhës, kulturës, historisë, popullit Maqedonas në Republikën e Maqedonisë së Veriut dhe dilemat që shtroheshin nga ana bullgare, dhe aty fillojnë dilemat e përkatësisë etnike, gjë që de facto u jep argument opozitës për të qenë të shqetësuar për aspektet identitare. Në Republikën e Kosovës problemi dalon prej kësaj në kontekstin e raporteve të di subjekteve ndërkombëtare, i cili njëri është i njohur ndërkombëtarisht në kuptimin e statusit në Kombet e Bashkuara dhe Republika e Kosovës që njihet nga numri theksuar mbi 100 vende të botës dhe nuk e ka të formalizuar subjektivitetin e vetë ndërkombëtar. Dhe këtu aspektet janë të natyrave të ndryshme, kështu që nuk mund të merret paralelja. Dhe gjithsesi, nuk mund të ketë një paralele për aspektin e kontekstit Republika e Kosovës, Republika e Serbisë. Si kontekst jo, por si strategji? Si strategji është çështje tjetër politike që nuk do të doja që unë të bëj komentin dhe analizën për faktin që jam kryeministri i një vendi, nuk mund të merrem me analizat politike në kuptimin e analistit që mund të bën një vlerësim, por mbi gjitha parimet politike dhe çështjet që ka Republika e Kosovës është e bazuar mbi partneritetin me partnerët strategjik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Unionin Evropian si garant dhe sigurues të asaj që ka është statusi sot të Republikës së Kosovës. Mirë, unë do gjenjë mënyrë që dua marr juve përgjigjen sa i përket strategjisë, e cila ka një ngjashmëri se si sillet opozita atje dhe se sillet e njëjta strategji negociate edhe në Kosovë.
Po këtu dalon se në Kosovë nuk është në pyetje opozita, në Kosovë në pyetje është vetë pushteti ose institucionet përkase të Republikës Kosovës, kështu që në relacion me faktorin ndërkombëtar, në relacion me Republikën e Serbisë, sdo me... Por kandidati juaj për president, Bojar Osmani, në një intervist pak orë ose ditë më parë, thoshte që ka një ndërhyrje të Albin Kurtit në zgjedhjet në Maqedoninë e Veriut. E kjo është çështje tjetër. Dhe kjo është çështje tjetër. Kjo është më çështje tjetër që dallon që çdo mend që nuk mund të definohet ndryshe përpos se ndërhyrje. Pse ndërhyrje? Për ndërhyrje për faktin që bën aktivitetet politike në vendin fqin, i cili që 2008 nga shpallja e pavarësisë ka një sovranitetin integritetin territorial të Republikës Kosovës në kufit që i ka, dhe nuk ka qenë praktik asnjëherë që subjektet politike nga Kosova dhe Republika e Maqedonisë në sjelltës të jenë të përzira në procese zgjedhore, dhe kjo ndodhë për herë të parë, dhe mendoj që nuk i bën mirë s'pari vetë Kosovës, e mësë ndej normal që edhe statusit tonë në Republikën e Maqedonisë Veriut. Po pse statusit tuaj? Do të thotë në që kuptim? Po historia e ndërhyrjeve është e idhët për punën e subjekteve politike shqiptare në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Nëse u referohemi viteve 90 e kënde, keni parasysh ndërhyrjet në punët e subjektit atëhershëm Partisë për Prosperitet Demokratik, ku dhe ndodhi përçarja dhe çarja asaj dhe themelimi i subjektit tjetër, dhe ndikon në zvoglimin gjithsisht në zmadhim. Peshë specifike të votës dhe mandatit të shqiptarë. Kështu është gjithmonë Albin Kurti me ju, gjithmonë kaqi busqeshur edhe ju jeni gjithmonë kaq protokolar apo jeni me Albin Kurtin kështu? Jo, unë jam protokolar në çdo aspekt për faktin që jam bartës i funksionit protokolar dhe në kontekst të funksioneve që kryjmë nuk ka ndryshe si me qenë, për posë se t'jesh protokolar. Se... Po të shikojmë gjuhën e trupit, ajo është më i prirur të busqesh drejt jush? Ajo është çështje e ti, është çështje karakteri, unë kam qëtër karakter i ndërtum, ndryshe, dhe zdo men që edhe është rëndë me mpa edhe me qesh, nuk është diçka e re që... Ja, të shikojmë një foto tjetër nëse regjia në ndimon, si jeni paraqitur me Ramon për shëmbull, tu është me Ali Ahmetin, me Ramon? Po, është qështje e Ramës. Është qështje e Ramës? Po, është sjellja e ti dhe korespondon me sjelljen anë sjelltës, nuk ke ndryshe si e bën sjelljen. Me gjitha dhe mund të them që edhe këtu përsëri protokolar jeni, në fakt nuk keni ndryshuar. Jo, protokolar jam, por afërsia që të regon, Rama është ndryshe. është një afërsi ndryshe. Po ndryshe, e të regon vetë me sjelljen që deshe nuk deshe të parafron, nuk e tregon distancën. Po ajo foto më përpara nuk tregon të për ullje? Albinit? Shtash dikush mund të dhe ashtu të interpreton. Mund të dhe ashtu të interpretoj. Varet kush si e shef, në qëfar siri e shef. Dhe një tjetër foto? Jo, dhe një tjetër foto, kjo për mua është për ullje, kjo foto. Po këtu me Ali Ahmetin është tjetër lloj gëzimi. Po me Ali Ahmetin jam, sa jam kohë, 22 vite e tepër, në bashkërënditje të gjithë punëve, dhe normal që gjithë janë të gëzuar, e shifë një fotografin që edhe prapavija është të gëzuar. E shikoj. Edhe të si është ndryshe kur flitet për Ali Ahmetin, edhe në studio. Po mirë dhe, njerit e kam komandant të cilit ja ku besu jetën time, dhe duke menaxhu strukturat ushtarake, dhe më thë kom besu edhe njësitin që kam edhe që, dhe ato janë çështje që na ndërlidhin. Kjo është... Qarë është kjo? Foto e 2001-shit. Ka i shumë ke ndryshuar? Po stash... 23 vite kanë kalu. 23 vite? Po. Ja ka vlejt e gjitha? Po, nga lufta deri sot? Po besoj që po. Për karrierën, për ty, jo për personalisht? Karrierën, po stash personalisht. Personalisht pyes. Personalisht. Sot dua të pyes dhe pak personalisht, se... Po shif, ju të BDI-s e keni shumë vështirë të flisni ndonjëherë në nota më të ngrohta versus atyre protokollarit. Jeni jashtëzakonisht të masterizuar që të nxjerrni sa më pak nga vetja. Ja më nxjerr sa më pak nga vetja. Unë në jetën time që herët 78 kam filluar një karrierë tjetër jetësore, fëminore. 15 vjetë e gjysë jam nisë për Beograd në shkollë ushtarake, kom kry gjitha shkollat ushtarake dhe
atë botë mendoja që jeta ime, karriera ime të mbarue me formacionin ushtarak, dhe me thonë jeta bartë me vete sfida, ndryshime, dalime që zdo ment se ka ndryshu gjithë shka, dhe s'ka marësie mës me qenë një knaqën me atë që ka është via e karierës sime, gjithsesi që më kam përcjell sfida shumë të në jetë, por ato janë çështje për cilët ndoshta edhe tema e emisionit edhe kohë hapësira e emisionit nuk lejon që me fol, mendoj që kam fol në studio të tjera dhe për emisione të tjera. Lufta në politikën e paqes apo lufta për paqen ka qenë më e vështirë? Edhe njëra dhe tjetra ka vështirësitë e vet, është këndvështrimi, normal që lufta për paqen ka sfidat e veta, lufta tjetër ka qenë sfidë në vete, përgjithësi tjera, për pos përgjithësis, për vetë vetën ke para vetës përgjithësi për njerëzit cilët i drejton, dhe normal që edhe nga konteksti i funksionit për aprak, dhe me thasi ushtarak, ka qenë parsorit mbaj logari për jetët e njerëzve, dhe me thasi që i kam në rënditje, në rënditje, dhe zdo men që ka përgjithësit e vetë, dhe është sfidë për vetë, dhe me thasi, por dalimi është ajo që ka është në paqe, është tjetër se është politike, është e të mundshmes, është prej mandati në mandat, atje është operative dhe nga momenti në moment ndryshojnë sendet. Ndryshon, po edhe në politik, nga momenti në moment një... Nga mandati në mandat, por është përsëri politike dhe nuk e ka pasojën... Zgjedhjet vinë për paka shumë 2 muaj. Në 24 prill është raundi i parë i për president, ka një raund të dytë në maj, Bujar Osmani është kandidati juaj për president, cilat janë gjasat reale? Po duke u referu anketave që bëhen, janë gjasa reale që Bujar Osmani qëndron mirë me pikët. Për pritshmërit për raund dytë, historikisht nëse referohemi përvojës para prake, të vogla janë shansat që kandidat shqiptar të radhitet në raund 2 duke i pas parasysh numrin e kandidatëve që do të garojnë. Kështu që mendoj që reale është në kontekstin e përkatësisë politike, Bujari të bartë aurën e asaj që ka është edhe detyra që ka kryer deri tani, edhe detyra që i ka kryer deri tani, mendoj që me sukses... Bujari Osmani në zgjodhët sepse ka një marrëdhënie të mirë me ndërkombëtarët, ka udhëhequr OSBE-n dhe një organizatë ndërkombëtare apo sepse keni një qartësi që duan një profil të kësaj natyre? Po edhe njëna dhe tjetra mban, sepse njëri të panjoftun edhe ndërkombëtarisht edhe pa mos pas aurën e asaj që e ka, që e bartën Bujari brenda për publikun, nuk mundet me tjenë pritshmërit e ati niveli që janë dhe përsëri them anketat të regojnë që qëndronë mirë. Ali Ahmeti është i vetmi që nuk merr pushtet, partia rri gjithkohë në pushtet, ai vet nuk e merr ekzekutivin asnjëherë, ndërkohë ju jeni shpatulla e djathtë e ti, krau i djathtë i ti, ju vetë keni pyetur pse ai nuk mban asnjëherë peshën e ekzekutivit? Nuk ka nevojë me pyet kur e di. E di. Po. Është misionar, nuk është funksionar. Bart, është në politikë është deputet, dhe është... Po, është deputet, bartë përgjithsinë kundrejt qytetarit, me mandat të qytetarit, dhe misioni të i është të menagjoj, të dirigjoj, diku e kanë thanë dhe është dirigjent, të ti nuk i duhet me qenë funksionar. Po. Vetë jeni violinë e parë? Po, qoftë jemi para, qoftë jemi fundit, s'ka lidhje në kontekstin e orkestrit që bën punën. Por dirigjentin e keni përcaktuar që është ai dhe po, është i mirë dhe është misionar. Edhe në politikë misionar, edhe në politikë edhe në përgjithësi edhe se duhet të votojnë njerëzit BDI-n në zgjedhjet e ardhshme. Sepse BDI ka dëshmuar se atë që preferon atë që e premton dhe e bën dhe nuk është parti dhe subjekt euforik në kuptimin racional e fort. Është nacionale. Por disa thonë që për lojrat, për përfitimet e të qenurit vetë në pushtet, jo racionale për shqiptarët, kryesisht për shqiptarët e Maqedonisë. Si përgjigjeni kësaj?
Pa të ishte ashtu, nuk do të ishte në pushtet për 22 vite. Sepse votohet, thoni ju. Pa mirë dhe votohet, normal që votohet. Të ishte ndryshe, nuk do të votoni. Dhe përgjigja është po aty? Te qëndrueshmëria, te konsistenca në atë çka e flet dhe në atë çka e bën. Si ishini? Zgjedhjet pas 2 muajsh? Kush është rezultati juaj në i para pra, par? Po shifni, tash në jetë nuk jam marr asnjëherë me baste, kështu që nuk preferoj me baste. Pa baste, racional. Si? Racionale duhet shanse të regojnë që t'jemi në e përsi. Ka disa projekte për cilat ju në një farë mënyre jeni krenar. Projekti 2 miliardësh, për cilin ne, unë me gjithë se kisha Ali Ahmeti, nuk arrita do të ta qoj deri në fund. Për cilat gjëra konkrete përveç se faktit që keni luajtur politikisht dhe jeni votuar politikisht dhe jeni në pushtet, për cilat janë projekte për cilat jeni krenar? Po shqivisht është nëse logaritmi prej 2012-it e kënde ka shumë projekte, i fundit, nëse koridori 8, nuk duhet jetë që është tje për cilën qenë krenar me qka ndërlidhet tre kënëshi edhe në kontekst, themi, komtar etnik, po edhe në kontekst ndërkomtar, për faktin që ai koridor, apropo situatës geopolitike, geostrategike, ka një rol të veçant edhe në kontekst të NATO-s, mendoj që jemi të bë punë të mirë, për s'ka shumë punëve tjera që janë bërë. Po për shqiptarët e Maqedonisë Veriut, nëse do thonit 1, 2, 3, kush janë arritjet dhe kush janë premtimet e mbajtura? Ndarja e pushtetit bi bazat të përkatsis, barabarsis në shanset për qenë bartës. Qoftë brenda qeveris, qoftë funksioni i fundit që jam mund, qoftë kuvendi që bën paraspesh në ndarjet pushtetit. Zyrtarëzimi gjuhës, përdorimi i saj në institucione, gjithsesi. Përfaqësimi që nëse krahasohet me 2002-shin, kur kemi fillu me sot, është enorm, do të thënë, në dallim. Do të thënë, ka shumë çështje për të cilës tash njëri nuk në moment. Dhe mbajtë një standard i pro perëndimor. Po gjithsesi ajo është. Cilën ju, ajo edhe ku keni pasur zyrtar të dizenjuar nga Shtetet e Bashkuara, keni thënë drejtësia të merret me ata dhe të japin dorëheqjen. Keni mbajtur përgjithsisht dhe pothuajse gjithmonë, se nuk i di me detajet të gjitha, por mendoj që gjithçka që është politike e di, për qëndrimet tuaja pro-amerikane kanë qenë kështu. Jeni për këtë vi gjithkohon një vi pro-amerikane për pro-amerikane, pro-evropiane, për Maqedoninë e Veriut, për Ballkanin, edhe nëse deshët konkretisht edhe për kombin të cilit i takoj. Mirë, unë nuk dua të të pyes për çfarë ndodh brenda BDI-s, sa shumë është rinovuar ajo parti, se që ju që jeni veteranët, misionarët, themeltarët e saj, jeni aty dhe jeni të votuar, nuk dua të vë në dyshim votën e atyre që ju kanë votuar ju, se kështu flet demokracia, kështu flet politika. Gjithsesi, ka një projekt të trashëgimisë BDI-a, apo do të shikojmë gjithmonë, le të themi, figurat legjendare të saj? Keni një projekt real, jo Ballkanës? Këtë përgjigje dua të fundit para se t'ju përcjell nga Top Story. Nëse i referoheni grupit parlamentar, unë dhe kryetari Aliu jemi nga përbërja e parë. 13 deputet të tjerë kanë qenë për herë të parë në detyrë si deputet. Si deputet. Përjashtu 20 me gjitin i cili ka qenë 3 mandate kryetar komunë dhe nuk kryetar partije. Tjerët janë gjithë fillestarë, gjithësisht si në kuvend, fillestarë dhe në mosh janë të ri. Dhe thënë, bëhet një përpjeket në ndërtimit kuadrëve të cilët të mund të abartin subjektin në të ardhme. Kështu që mendoj që ka para pregaditje dhe për atë moment kur ti vjen momenti që do të duhet bartet prej gjenerate në gjenerat para mbi supet e atyre që janë ndërtu, janë kriju brenda radhëve të Bashkimit Demokratik për integrim dhe nuk është i pakt numri i tyre. Raporti me gratë në partinë tuaj? Raporti me gratë nga 15 deputet që ishim 6 femra. Që nga goxha i mirë. Është përcaktim ligjor e cila ka qenë iniciativë e Bashkimit Demokratik për Integrim që 2003-shën, kur jemi fut për herë të parë në parlament, për faktin që 2003-shën në
2002-shin në zgjedhje, në atë përbërje ishte femra e parë shqiptare deputete te Utarifi, që nga ajo 1 sot janë 6 prej 15, kështu që kemi mbajt llogari edhe për përfshirjen e saj. Po nëse do thonit një pikë të dobët tuaj të BDI-s apo s'ka? Po si çdo subjekt mund të ketë dhe ka pikat e dobta në kuptimin që nuk është ndëshkuese ndaj atyre që duhet të ishte më ndëshkuese? Ndaj atyre që dalin jashtë kornizës së përcaktimit statutor të subjektit. Por mbi gjitha Aliu nuk e ka atë veti dhe edhe pse unë ndoshta ndonjëherë jam më i ashpër në atë. I thua pse si e më i ashpër, pse si e më ndëshkuese? Po, Aliu është më i gjerë. Po është më i gjerë, ndryshe ka vepru 3 dekada në ilegalitet dhe normal që ajo fryma e parafrimit gjithve dhe mos zonjës për të madhe të punëve që ndoshta nuk kanë qenë gjitha në vijën e dur, por si do qoftë, mendoj që ka qenë e sukseshme dhe normal që do njëherë duhet edhe me i thamë punë që duhet me i bëtë që ndoshta edhe s'duhet. Falenderoj që ishe me mua në Top Story edhe shpresoj që kemi bërë ato pyetje që janë me të vërtet kuptushme në kuriozitetin jashtë protokollit politik. Talat Xhaferi vendosi ta mbyllë intervistën me atë le të themi masterizim politik që kanë politikanët e karrierës, që kur i pyet kë kanë pikë të keqe, kanë një të mirë. Kë keni pikë dobët, tolerancën e tepërt. Natën e mirë nga Top Story, sepse pa diskutim kemi shumë më tepër për të bërë që politika të jetë edhe më e sinqertë se sa pikat e këqija janë pikat e mira. Natën e mirë nga Top Story.